në vend ngjarje dhe në vend krim, pikrisht tek inceneratori i Tiranës në orën 18:00. Dhe me këtë rast dua t'i falenderoj gjithë qytetarët që kanë shprehur sensibilizimin e tyre lidhur me këtë çështje, domos qytetarët e kryeqytetit, të cilët janë të parët që vidhen përmes saj afere mafioze që çdo ditë gjeneron 10 mijëra euro për persona në kërkim, në mbrojtjen e vendosur të kokës së kësaj afere, që është kryeministri aktual Edi Rama. Ndaj, edhe njëherë dëshiroj të i ftoj të gjithë qytetarët të jenë sot të pranishëm në këtë skenë krimi që ndodhë përmes vjedhjes së taksave të tyre dhe përmes mashtrimeve të qeverisë dhe njëkohësisht edhe përmes funksionimit të drejtësisë me rigji, për t'i thënë mjaft kësaj historie që ka katëndisur vendin tonë, të jetë jo në rajon, por në botë, ndër të parët për nivelin e korrupsionit, të kapjes shtetit, të rishfetit, që të humbasi 26 vende në 6 vitet e fundit, në renditjen ndërkombëtare, pra të përkeqësohet, përsa i takon transparencës dhe luftës kundër korrupsionit, për t'i dhënë një herë përgjithmonë fund indiferencës me këtë shkatrim që po i ndodh jo vetëm shtetit ligjor dhe drejtave të qytetarëve tan, por edhe ekonomisë kombëtare, ekonomisë familjare.